shumë I rëndësishëm I portit të ri tregtar të mallrave në Porto Romano është edhe ndërlidhja me Kurudhën. Të dyja qeveritë, Kosovës dhe të Shqipërisë, janë duke bërë një fizibilitet teknik dhe financiar për ndërlidhjen e Kurudhës të Shqipërisë nga Porto Romano drejt Prishtinës, kryesisht për mallrat, por fizibiliteti parashikon gjithashtu që të ketë edhe transport pasagjerësh në të ardhme. Mallrat, transporti I mallrave janë ato që bëjnë e Kurudhën me rentabilitet ekonomik, dhe prandaj synimi kryesor do jetë që të jetë për transportin e mallrave, por fizibiliteti do parashikoj besoj në një fazë të dytë edhe transportin e udhëtarëve. Këto janë projekte që patjetër do marrin kohë, jemi në fazën e studimit të fizibilitetit mes dy qeverive. Do përzihet kompania që do bëjë këtë studim dhe më pas do vijohet në fazën e detajimit inxhinierik dhe të financimit të këtij projekti që ndërlidh Durrësin, kompleksin portuar të Durrësit të Porto Romanos me Prishtinën. Sikundër është edhe një projekt I dytë që lidhet me korridorin 8 në samitin e Tiranës, të Ballkanit Perëndimor dhe Vendeve të Bashkimit Evropian. Më në fund u përfshi korridori 8, pra ajo që ndërlidh Durrësin me Shkupin dhe portet bulgare të detit të zi, korridori famshëm 8 u përzgjod si nye kryesore e bashkimit evropian dhe pritet që të gjithë infrastruktura, qoftë rrugore dhe kurdore në këtë aks të rëndësishëm të Evropës juglindore, të financohet edhe me fondet të bashkimit evropian, qoftë për akse rrugore, qoftë edhe për akse e kurdore. Pra do kemi një ripozicionim të rëndësishëm tashmë të gjithë porteve shqiptare për kundrejt hinterlandit Ballkanas përmes ndërlidhjes siç e thashmë e Kurudhën në Prishtinë dhe më tej pas Prishtinës me Nishin dhe Beogradin dhe nga ana tjetër korridori 8 që na çon drejt Shkupit përmes Maqedonisë së Veriut.